Kjo që shihni është ajo çka ka mbetur nga ish mauzoleu i Sadie Toptanit, nënës Ahmet Zogut, njërë ndryshe si nëna mbretëresh. Ajo varros këtu në vitin 1934, pasi ky projekt i këti mauzoleu u realizua nga arkitekti Qemal Butka. Mirë po në vitin 1924, komunistët e odhën në erë. Tashmë në këtë vënd, i cili njët si kodra e gështenjës dhe që ndrodhet pranë rrugës Tiranë-Elbasan, mendohet se do të ndërtohen edhe varrezat mbretërore pas kthimit të eshtrave të Ahmet Zogut këtu. Megjithatë, në këtë moment, lind pyetja, mos ardhja e këtyre eshtrave në Shqipëri ka bërë që të mendojmë edhe për krijimin e një panteoni lidhur me figurat e kombit? Opinionet janë të ndryshme. Historiani Beqir Meta është pro kësaj ideje. Ai thotë se ka ardhur koha që krahas varrezave të dëshmorëve të krijohet edhe një panteon ku të mblidhen eshtrat e figurave të shquara, të cilat janë shpërndarë mes fshatrave të thellë, qendrave apo jashtë kufive të vendit. U mendoj që ka shumë rëndësi të ripozicionohet dhe të ripotencohet historia jonë. Ideja për një varrezë të tillë monumentale do është plotësisht e gjetur. Duhet bërë, sepse i shërben interesave tona kombëtare, i shërben formimit ton. Kundër idesë është Maks Velo. Për të panteoni vjen kur një vend i di mirë vlerat e tij, çka nuk vlen për Shqipërinë, pasi në të do të duhet të bënim pjesë, thot Velo, si eshtrat e Ismail Qemalit, ashtu edhe të Enver Hoxhës. Fakti që para disa muajsh turqit kërkuan që ne të rishkruajmë historinë dhe u bë gjithë ai debat dhe që nuk është përfunduar akoma. Tregon që ne nuk kemi vendosur akoma piketat kryesore të historisë. Mendoj se nuk është akoma koha që të ndërtojmë një panteon. Por ku ndodhet një pjesë e këtyre eshtrave? Naim Abdyl Frashëri dhe Faik Konica i ka në kodrat e liçenit në Tiranë, Sami Frashëri në Turqi. Ky varr këtu është i lazgush për Adecit në Pogradec, ndërsa ky Ismail Qemalit në Vlorë. Në zonat të thella janë të vendosura si ato të piktorit të shquar Ibrahim Kodra, konkretisht në fshatin Ishëm. Këto janë të Çerçis Topullit, Pandelis Sotirit apo Amdon Zakoçajupit në Gjirokastër, por ka edhe figura pavarë, si në rasin e eshtrave të Ndremjedës, që pas disa zhvarrosjeve nuk dihet se ku përfunduan.